Por gjatudhës së vjetër që lidhte qytetin e Beratit me Janinën, shumë karvan tregtar apo ushtarak kanë kaluar përgjatë shekujve. Dikund gjurmët janë të dukshme, të tjera janë fshirë nga koha apo qëndrojnë të fshehura në tokë. Në këtë hartë të vjetër, duket në qendër Paraspuari, një fshat me emër të veçantë, për të cilin nuk kanë munguar asnjëherë tezat, shkencore apo jo. Fakti është se këtu diçka shumë enigmatike fshihet. Në këtë zonë ngrihet një fshat i vjetër i rrethuar nga tre kala të periudhave të ndryshme. Në fakt, në Shqipëri ka mjaft vende tilla, por ky është vërtet i veçantë. E para, sepse nuk është dokumentuar apo hulumtuar asnjëherë. E dyta, sepse shumë njerëz, përfshirë edhe të huaj, vinë dhe e kërkojnë. Dhe e treta, për shkak të misterit të jashtëzakonshëm që e rrethon. Janë pikërisht këto tre pika, por edhe shumë të tjera që do ta bëjnë të gjurmojnë të vend. Ky vend që arrihet vetëm me një makinë të lartë, në dukje është tërësisht i boshtë. Për të nuk është folur kurrë, më së shumti e njohin banorët e zonës, por jo vetëm. Për te institucioneve përkatëse, shumë të tjerë jo zyrtarë janë interesuar për këtë kala, e disa kanë ardhur edhe nga largë. Po këtu kanë ardhur disa grupe. Unë mbaj mend një burr nga Australia që ka ardhur me gjithë vajzën e vet. Ai kërkonte kalane Paraspuarit, thoshte ku është kalaja e dritës. Ne nuk ja treguam, ai erdhi disa kohë vërdall për ta gjetur këtë kala, por nuk e gjeti dot, të është larguar përsëri. Mbaj mend që ka qenë një grua austriake. Ajo ka ardhur me makina goxha të shtrenjta dhe me goxha njerëz. Kishte edhe artën në përduar dhe kërkonte kalane Paraspuarit. Gjithashtu ajo thoshte që në pyllin këtu afër, që është pylli me rres, ka shpella me mbishkrime edhe me gjëra të gdhendura si kokariu apo gjëra të tjera. Por ne nuk e dimë se çfarë ata kanë bërë. Banorët e zonës kanë identifikuar shpesh grupe të cilat janë derdhur këtu nga vende të ndryshme të botës. Asnjë prej tyre nuk ka qenë shoqëruar nga arkeolog shqiptar, çka do të thotë se gjithçka ka qenë ilegale. Nuk mungojnë edhe gërmime të tilla abuzive, të kryera deri ditët e fundit, ku abuzues të ndryshëm kanë lëvizur edhe gur të përmasave të konsiderueshme. E kjo nuk është diçka izoluar. Përkundrazi, sipas banorëve këtu kanë ardhur gjithmonë kërkues, jo vetëm shqiptar, por edhe të huaj. Por çfarë kërkojnë ata në këtë vend? Sigurisht, këtu ka legjenda dhe gojdhëna të shumta. Përmes tyre, mund të kuptojmë ose të bijem në gjurm të elementëve që shtyjnë këta abuzues të vinë në këtë vend. Me sa duket kërkuesit në këtë pjesë të kështjellës janë të rrequr nga forma e gurve që të japin përshtypjen se janë pjesë e një lloji guroreje të vjetër, ku skaliteshin bloqe për të vendosur më pas në përforcim të mureve. Fakt është se të gjithë lëvizin, pra nuk janë një masiv i tërë shkëmbor. Ka pasur në mënyrë të vazhdueshme, ka edhe shqiptar normalisht. Kemi parë edhe grupe që kanë ardhur nga Fieri apo edhe nga Berati që kanë ardhur nga Tirana gjithashtu. Ka pasur grupe edhe nga vendi jor. Çfarë kërkojnë? Po flasin për thesare, këtu flasin për thesare të lashta, flasin për thesaren e Alipashtit të Belenës,
flasim për pasuri të mbretërve ilirë, që ne nuk e dim se vërtet, po flitet, flitet. Askush nuk mundet të datoj deri më sot kështjellën e malit, si që njohin banorët, sako arkeologët nuk kanë ardhur të bëjnë një kërkim shkencor të jetës e gjurmëve të saj. Me sy të lirë, muret më të vjetër duket se i përkasin periudhës së hekurit, por ka edhe pjesë të tjera me mbivendosje të mëvonshme. Me shumë gjasa, periudhat kryesore janë ajo prehistorike, antike dhe më pas mesjetare. Jo, këtu kanë qenë vendbanime. Vendbanime shumë, shumë të lashta. Këto nuk e dim, të shofim. Po vërtetohet edhe në agurët, do me thënë që janë pas kalitje, janë shumë të vjetër, shumë të mëdhenjë, në na për masa, do me thënë kjo e vërtetohen edhe lashtësia, do me thënë edhe guri vetë, e vërtetohen këtë gjë. Në të gjithë territorin e kësaj kalaje gjendet qeramik e periudhave të ndryshme. Ato janë treguesi i jetës dhe vazhdimësisë së saj në të gjithë këtë hapësirë. Megjithatë, për sa kohë gërmimet arkeologjike mungojnë, sigurisht edhe përgjigjet shkencore janë të vështira. Sigurisht në një majë të boshtë është e vështirë të kuptosh sot apo të përfitosh një qytet të vjetër, të rrethuar nga mure të mëdhenj e me një jetë brenda tyre. Nuk dihet nëse grupet e kërkuesve që kanë ardhur këtu kanë më shumë të dhëna për çka përfaqëson ky vend, por me siguri mund të thuhet se interesimi i tyre nuk ka qenë asnjëherë i vogël. Por ajo çka e bën edhe më të çuditshëm këtë hapësirë lidhet me faktin se kjo kala nuk është e izoluar. Përkundrazi, këtu ka qenë kala e vjetër para. Vonë mos andaj thon kupton ti që i thoshim kala e Alipasht e Pelenës. Kjo kodra këtu ka qenë rrethuar komplet me murë të lartë. Por gjatë kohës, kupton të e prishin, kjo bënë shëpira djera, kupton të me kalim në kohës. Këtu, i thoshim neve auri, edhe që shpia këte ka qenë porta, edhe portën e quanim porta Alipasht e Belenës. Porta ka qenë shumë e gjerë, me blinduar, vonë, kupton të si në ranë shpit, jo tërmeti, kupton të gjera, aty në jashtë dhe dyshin, e dëmtoj shtëpit, me kalim të kosë, ra basandaj dhe e prishin vetë basandaj, portën. Po muret, kupton di, ka qenë 1 metër djerë, rrëthe qarë kjo pjesë. E kodre ishte aty. Këtu ka qenë një shtëpi e madhe. Prej këtu e këtu, kupton, po prishin, larguan. Rreth 500 apo 600 metra në via ajrore nga kalaja e Malit, identifikohet historia një tjetër kalaje. Ndryshe nga e para, këtu gjurmët janë zhdukur plotësisht. Por kjo s'do të thotë se kujtimi i kësaj kalaje ka humbur tek banorët. Në fakt, e gjithë kjo lagje ngrihet mbi rënojat e vjetra të saj. Madje, edhe vetë shtëpitë janë ndërtuar me ata gur. Pra në një hapësirë kaq të vogël, që i përket fshatit Paraspuar, ndodhen dy kështjella. E para, ajo e Malit, dhe e dyta, në lagjen ku ndodhemi aktualisht. Banorët të dytën e lidhin me Alipasht e Pelenën, por të dhënat historike tregojnë se ai ka qenë një rindërtues i saj, siç ka bërë edhe në mjaft kështjella të tjera. Pra edhe këtu, ka disa faza ndërtimesh dhe rindërtimesh, të vështira për t'u përcaktuar. Dihet ajo e fundit e Alipashës, por më parë asgjë. Mbaj mend pak. Jo se po edhe më kallafosur tani që ka qenë kala e madhe me familje këtu. Për të shërbyer i ka qenë ushtar i Alipashës, Zeqo Veliaj, gjyshtës së Gjyshri,
që ka qenë më përpara. Ja, këto me fjalin mbaj mend, sa kam ardhur këtu, këto mbaj mend me laftëportën, ne mbaj mend këtë, ja, pastaj ai familja që është aty e ka kthyer portën pastaj këtij nanëve. Kjo kështjellë e dytë ka patur disa hyrje, puse e ndërtime të tjera të karakterit mbrojtës. Banorët kujtojnë edhe disa tunele të ndërtuar me gur, prej të cilëve sot nuk ka mbetur më asgjë. Qartazi, ajo është përdorur nga një prej kapedanëve të Alipash Tepelenës, i cili ishte nga ky fshat dhe shërbente për të siguruar rrugët e kalimit. Por në kohë më të lashta, është e natyrshme të mendosh se kështjella e parë, ajo e malit, ishte e lidhur me këtë kështjellë të dytë, vetëm pak më tej. Edhe pse nuk janë absolutisht i njëjti ndërtim. Pra, përfaqësojnë dy fortifikime të ndryshme. Kjo aty ka patur portën këtu. Kryesore këtë ka qenë portë këtë, por këtë s'kemi gjetur, unë se kam ashtu. Ka qenë këtë një tunel këtu, mbrapa këtu. E këtu ka qenë pusi. Këtu ka pasur gur? Këtu ka patur, ja, gjithë këtë guriste këshu. Ka patur këtu ma tanë ka qenë tuneli aty në te. Ka qenë një tuneli vogël. Për çfarë shërbente? Këtë në tani, për kalanë në njështë. Si pas banorve në zonë, në pjesë të ndryshme të saj, ka edhe disa shenja mjaft interesante. Një pjesë e tyre janë shkatruar nga kryksit, nga kërkuesit e thesarve, ndërsa të tjera të ruhen me vëshirësi. Pikërisht për këtë arsye, ne nuk do t'japim koordinatat sakta për të shmangur që abuzuesit e tjerë të vinë e t'i shkatrojnë. E gjithë zona ka fyrje të forta të terrenit. Dikund ai është shkëmbor, dikund ka fusha të vogla të shfrytzuara me kujdes nga banorët. Mes tyre fshihen shpella të shumta, guva e gjurmë toponimesh fort të vjetra. Atëherë në këtë zonë ndodhen edhe disa shenja, që janë shenja shumë vjetra, ne nuk e dimë çfarë periudhe mundi përkasin, por janë disa shenja që janë të gdhendura në shkëmbinj, si në aty mund kemi shenja koka e dashit, është një trekendsh, ka qenë një kemb e gdhendur që është me përmasat më dha që ne i themi kemba e gjigandit, gjithashtu ka qenë edhe varet të lashta, ka pasu dhe shenjat të tjera të cilat janë prishur nga abuzusit që kanë ardhur nga kërkusit që mund themi. Këto fotografi tregojnë vetëm disa nga shenjat që banorët janë përpjekur t'i dokumentojnë për t'ua mundësuar studimin e tyre më pas arkeologëve dhe institucioneve shkencore. Jo vetëm kaq, sepse ata kërkojnë që organet përkatëse të dërgojnë në këtë zonë ekspertët e tyre për të verifikuar e saktësuar historinë dhe gjurmët e saj. E mbi të gjitha, për të marrë në mbrojtje e penguar shkatrimin e tyre nga abuzuesit e shumtë. Pra këto shenja janë shumë të lashta, shumë të vjetra, edhe ne kërkojmë që këto shenja të mbrohen. Dhe nuk po kërkojmë që të mbrohen, që mos të prishen, sepse disa njerëz që kanë ardhur nga vende të ndryshme, po thuaj se edhe nga jashtë, po edhe nga brenda Shqipërisë, kanë ardhur dhe kanë abuzuar duke i prishur. Ne duam që këto shenja të mbrohen, edhe arkeologët të vinë të shikojnë dhe të studiojnë se çfarë janë. Edhe vetë emri i fshatit Paraspoar është një lloj enigme në vetvete. Sa kohë askush nuk mund të thotë kur i është vendosur këtij vend banimi dhe cili është kuptimi më i saktë i tij. Nga ana shkencore, historianët e periudhës bizantine, siç është profesor Pëllum Xhufi, theksojnë se Paraspoar do të thotë tokë, parcel, feud apo are mbjell. Por këtu nuk është një terren fushor dhe nuk shquhet si i tillë. Atëherë, pse është vënë ky emër që lidhet me periudhën kur këto troje zotroheshin nga Bizanti? Paraspoar do të thotë pronë e feudalit. Prona direkte e feudalit, jo pronë që jepet kështu në përdorim, po që i kishte dhënë një feudalica. Ani nuk e njoh tash Shqipërinë të them që sa Paraspoar, po tre di që janë, më thënë është kjo këtu, është një afër Galigatit në zonën e Elbasanit, dhe treta është në Dibër. Më thënë tre që i di unë, po mund të ketë të tjera që dhe duke parë dhe emisionin mund të bëhen e thirtë, se janë e toponime të vogla që si kam mundur të shikojnë për hartat gjitha, se smarojnë në njerë ato.
pozicionin që ka, ka dhe vlerën ekonomike. Dhe ma dhe duke qenë pron e një feudali, peri në Bizant dhe thot që është një zonë e rëndësishme. Kalaja e tretë është sërish në një distancë shumë të vogël me dy të parat, aq sa mund të dallohen me sy të lirë. Edhe këtu, kërkimet të mirëfillta arkeologjike nuk janë bërë asnjëherë. Shenjat mungojnë, por të dhënat jo. E gjithë kjo zonë në fakt është shumë enigmatike, pikërisht për shkak të pikpyetjeve të shumta. Kala është mbi 1000 vjeçare, ke mos them shumë. Dhe kjo quhet kala e Doke. Sipas gjyshit tanë, në ka dërguar gjim para luftës, para botërore, se kur ka prishë austriaku kalahën. Dhe se përse nuk e dime, ka një dime. Ka pasur mbetje, po themi, rënoja, gurësht e tjetë? Po, ka dhe sot, gurë. Qfar është bërë me to? Ja me ndërtesa këto. I beri kooperativa bujësore, stalla, korçeke, makazina. I mori gurët gatshëm apo i ripunoj? Mori gurët dhe u ripunuan? Si ishin gurët, që ripunuan? Si ishin e kalaj, unë e murët. Pikërisht këtu, mbyllet tre këndshi i tre kalave të paraspuarit. Ajo e malit, dukshëm e vjetra, ajo e lagjes ngjitur, dhe treta ku aktualisht ndodhemi, pak minuta më tej. Sigurisht, dikur kalat ngrieshin në pikat të tila, që të përcillin mesazhe paralajmëruese me flak ose ty mes tyre. Por ky nuk është rasti. Tre kalat e këtushme janë shumë afër, brenda të njëjtit fshat dhe jo i njëjti ndërtim. Këtë të fundit banorët e quajnë Kalaja e Dokajve. Natyrshëm, emërtimet janë të mëvonshme dhe kanë lindur si një domosdoshmëri për t'i identifikuar nga njëra tjetra. Emrat e vjetër kanë qenë pa dyshim të ndryshëm. Sa ndryshëm, kjo ishi ka qenë një kala e vjetër, thonë 1000 vjeçare, për së vëti për kisër, nuk këtë se dim. Gërmbime arkeologjike, zyrtare, janë bërë njërë? Ja, asë njërë. Ska pas arkeolog që ka nga? Jo, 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 fare, fare. Kush është interesuar që të vijin këtu? Asë njërë. Këtu flitet që në lashtësi, thoshin plejsh të moqëm, se unë nuk i mbaj mend. Ka patur si që tre kala. Dile, këtu në kalan e paraspuarit flitës që ka qëtë dhe fabrika e përpurimit të floririt. Ta një sa e vërtet është, me të dëgjuar e kemi, ka qenë kalaja aty lartë. Dile, vonë u prishën, u rëzuan muret, të gjitha i marën e gure, nuk ekziston asë një shenjë tani. Po si vend, quhet aty kalaja. Në këtë zonë, kryzojnë rrugë të vjetra karvanësh. Sigurisht ajo kryesore lidh Beratin me Tepelenën, Përmetin e deri në Janin. Por një pyetje vjen natyrshëm. Përse duheshin kaq shumë kala në një hapësirë kaq të vogël? A kishte kjo një arsye? A lidheshin ato thjesht me këtë rrugë të rëndësishme? Apo ka diçka tjetër? Për gjatë shekujve këtu dhe kanë ndjekur mjaft figurat e njohura, që nga priesit e lasht, që donin të zotronin Beratin 2600 vjeçar, te karvanët tregtar, që lidhin qëndrat më të zhvilluar të kohës, e deri te kata shumë të mëvonshëm, si që ishte Alipash Tepelena, e më pas edhe vet Duçia. Të gjithë kaluan këtu, si një piklidhse mes trojeve të jugut e Beratit. Mëtej, kryzoheshin rrugët me Vokopolën e hishme, e vazhdonin në qëndrat të tjera të rëndësishme. Pra rrugët e vjetra, që kalonin këtejmi, janë një element i njohur dhe identifikuar. Por, a justifikon kjo ngritjen e këtyre tre kalave në një hapësirë kaq të vogël? Pa e studuar thellësisht, duke e lidhur edhe me objektet arkeologjike,
përgjigjet janë të vështira, në mos të pamundura edhe për vetë arkeologët dhe ekspertët e fushës. Basi i rëmi ishte kooperativ dhe vini punonim. U bëj një ndërtes aty, makazira, gjera, që i bënte kooperativa. Dhe kemi gjetur ndërtesën kur irdha, mur të rrethuar, i hoqë madhaguret, i sollëm bëm ndërtesën e kooperativës të magazis aty, ka qenë dhe një pusi madhë, shumë i thellë, shumë vjeçar, me turina që ngjeshin andej, jidhim të pusi. Shumë vjetër, shumë i vjetër dhe kalaja shumë bi 1000 vjeçare. Kjo këtu periferi quhet kish. Janë vareza shumë të vjetra, po se sa vjeçare. Në çdo periudhë i pozicionon kështjellat në vende të ndryshme. Më than, nuk vendosen në të njëjtën pozicion periudhën prehistorike, në periudhën antike, në periudhën romake, në antikitet dhe vonë, në mesjet ose në periudhën romane. Secila ka karakteristikat e saj. Prandaj edhe ato nuk janë të trija që thoni ju, nuk janë të njëjtës kohë. Janë në kohë të ndryshme. Por ato pa u parë nga ana arkeologjike nuk mund të përcaktohen tani këtu në emision televiziv. Ato ka nevojë për të riparë nga arkeologët. Fshati Paraspuar ka 4 lagje. Dikur thuhet se ato ishin 6, por 2 prej tyre janë braktisur plotësisht. Për hir të së vërtetës, kështu po ndodh në mas edhe me të mbeturat. Paraspuari ka patur 200 familje, edhe më shumë. Rreth 500 banor, sot rreth 30 familje banojnë sot. Kjo është histori e vjetër e fshatit, siç e dëgjuam dhe neve, ata na plejt e parë. Thoshi që në Paraspuar kanë ardhur shumë, më thanë, vite me radhë, janë ndërtuar 3 kala, shumë kohë më para. Është kala e Malit, kala e Belijajnë, kala e Dokajnë. Edhe këto kala, thoshin që kanë qenë shumë të vjetra, të rrethuara. Vizitoheshin shumë nga, ka qenë një rruga kryesore, këtu ka qenë që kalonin karvanët, në ato kora dhe shpesh. U së mure e këto, thirë, u di që në vend për një kokër. Asë formaci, asë një. Që të bëndë të shkojmë të faturojë makinën për shemë, që të lejmërojmë të bina Berati për shemë, se këtu s'ka asë makinën dhe. Ma të lejmërojmë andë, që të vimë makina ambulanta këtu, ta marrë njërin të qojnë në atësë. Sa të vimë ambulanta këtu, njëri u ka mbaruar. Se s'ka rrugë, nuk është puna dhe, ku dhe behe. Po që s'na vjen keq o birë, ja mua më ka një hurë, djej me një për e ja, djali dytë unë e kam në Durrës. Një pritë e mi ka shkuar në Itali, që s'na vjen keq, ne, që s'na vjen keq? Që të shikojmë, të kemi detu 5 familje kanë vjen gajlurë. Po në që a fiton? Këtu nuk ka rrugë, këtu nuk ka jetë. Se rruga i lidhë të gjithë, pshatin me qytetin. Këtu po të vesh në Berat, të do të thotë që do bëhesh për spitalë. Para ca dite mua më humbi jetën vjera. Kemi marrë ato makinat, kemi prur vjerën këtu, po aman u shkatërua. Shumë. Na dhimë se. Kur s'ka njërës, nuk ka jetë. Kjo është një përplasje mes dy botëve. Mes historisë, që cila do qoftë të regon se këtu ka patur diku zhvillim, dhe të sotmes, ku pamundësia u ka marrë frymën të mbeturve. Është ironike të mendosh se këtu jetoj në kohë të lashta, por është e vështirë sot, kur gjërat duhet ishin shumë herë më të lehta. Fshati po braktiset, njerëzit po shkojnë, ndërsa shtëpite vjetra po bien një nga një. Historia ngelet më njanë, ajo nuk është frytzuar as për të bërë zbulime të reja, dhe as për të shërbyer banorve të kësaj zone,
në trajtën e turizmit. E kush nuk do të donte të kuptonte pse ky fshat ka patur tre kala? Kujt i përkisnin? Çfarë fshehin në rënojat e dukshme e të padukshme? A lidhen me legjendat apo diçka tjetër ruhet në zemër të paraspuarit? Ne as imbrojmë dhe as investojmë në zbulimin e këtyre vendeve. Kjo hapësirë fundit, që përmbledh tre kala, ruan gjurmë të cilave ne nuk mund t'i japim një përgjigje sa kohë gërmimet mungojnë. A janë legjenda, mite apo fantazi, gjithçka ne zbuluam? Sigurisht është edhe kjo pjesë, por të dhënat arkeologjike, të dhënat e shumtë arkeologjike, dëshmojnë se këtu diçka fshihet. Se çfarë? Për këtë duhet presim, deri nuk dihet se kur. Për Gjurmë Shqiptare, Marin Mima.